NATO ja akuzon Rusin se ka shkelur armë pushimin për Ukrainën. Zgjedhjet presidenciale në Poloni drejt raundit të dytë. Këshilli OKB-s për të drejtat e njeriut analizon gjendjen e këtyre të drejtave në Shtetet e Bashkuara. Dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Keda Kostreci. Në ditarin e sotëm do t'ju sjellim reagimet e banorëve të Kumanovës në Maqedoni pas ngjarjeve të fundjavës, si dhe do t'ju sjellim të rejat e fundit nga situata dhe reagimet për këto ngjarje. Në Shqipëri, përfaqësuesja e OSBE-s Dunja Mijatovic për lirinë e shtypit tha se mediat shqiptare duhet forcojnë pavarësinë e tyre. Po sot kemi të ftuar për një intervistë në studio kryetarin e gjykatës kushtetuese të Shqipërisë, Bashkim Dedje. Sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg akuzoi Rusinë sot se ka shkelur armë pushimin e konfliktit Ukrainas, duke vazhduar të furnizojë separatistët pro-rus me ndihmë ushtarake. Vlerësimi i tij për konfliktin në lindje të Ukrainës vjen ndërsa Departamenti Amerikan i Shtetit njoftoi se sekretari i Shtetit John Kerry do të shkojë në Soçi të Rusisë për bisedime me presidentin rus Vladimir Putin për krizën e Ukrainës dhe konfliktet në lindjen e mesme. Rusia ka hedhur poshtë akuzat perëndimore se ka gisht në luftimet në Ukrainë. Avion luftarak të një koalicioni të udhëhequr nga Arabia Saudite vazhduan goditjet ajrore duke vënë në shënjestër kryengritësit Huthi në Jemen, një ditë para fatit të hyrjes në fuqi të një armë pushimi humanitar. Avionët bombarduan në rajonin Sada, pranë kufirit Saudit, si dhe në Taiz, në Jemenin jug perëndimor dhe në provincën e pasur me naftë të Maribit në lindje. Zyrtarët Saudit dhe Amerikan e njoftuan planin e armë pushimit javën e kaluar për të krijuar mundësinë e dërgimit të ndihmave ushqimore, karburantit dhe artikujve mjekësor për civilët në Jemen. Në Poloni, një anketë me peshë e zgjedhësve në dalje të qendrave të votimit tregon se presidenti polak Bronislav Komorowski do të dalë i dyti në zgjedhjet e dieshme presidenciale pas rivalit të tij konservator Andrzej Duda. Sondazhi bërë me kërkesë të medias kombëtare në Poloni dhe që u bë publik disa minuta pas mbylljes së votimeve, tregon se zoti Duda ka siguruar afro 35% të votave. Zoti Komorowski duket se ka fituar vetëm pak më shumë se 32%. Rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve nuk kanë dalë ende, por nëse konfirmohen të dhënat e sondazhit, do të ketë një raund të dytë zgjedhjesh më 24 maj. Zyrtarët Amerikan u pyetën sot në Gjenevë për ekzistencën e dënimit me vdekje, forcën e tepruar nga policia dhe masat e sigurisë kombëtare, ndërsa Këshilli i Kombeve të Bashkuara për të Drejtat e Njeriut në Gjenevë kryente një analizë për praktikat e këtyre të drejtave. Zyrtari i Departamentit të Drejtësisë James Cadogan përmendi një numër rastesh që kishin të bënin me vrasjen afrikano-amerikanëve të parmatosur nga policët, duke thënë se Shtetet e Bashkuara duhet bëjnë më shumë përpjekje për të mbrojtur të drejtat civile. Edhe përdorimi i dënimit me vdekje në Shtetet e Bashkuara u diskutua gjerësisht dhe shumë vende bën thirrje për ndalimin e tij. Për sa u takon trajtimit të punëtorëve emigrant, delegacioni amerikan tha se do të bënte të gjitha përpjekjet për të mbrojtur të drejtat e tyre. Seanca e sotme u përqendrua edhe tek praktikat e marrjes në pyetje nga CIA, ndalimet në Guantanamo, goditjet me avion pa pilot dhe operacionet e përgjimeve të Agjencisë së Sigurisë Kombëtare. Në Maqedoni, banorët e qytetit të Kumanovës, të befasuar nga ajo që ndodhi këtë fundjavë, dolën sot për të vlerësuar dëmet e shkaktuara nga operacioni i policisë ku vran 22 persona, duke thelluar dhe më tej pasigurinë dhe krizën që tashmë ka përfshirë vendin. Shumë shtëpi në lagjet me shumicë shqiptare të Kumanovës në Maqedoninë Veriore janë dëmtuar. Qeveria e Maqedonisë thotë se 8 policë dhe 14 anëtar të grupeve të armatosura janë vrarë në një betejë me armë, duke i cilësuar personat armatosur si ish komandant të rebeleve nga Kosova Fqinje, e cila u shkëput nga Serbia në luftën e vitit 1999 dhe dy vite më vonë frymëzoi një kryengritje të shqiptarve në Maqedoni.
Kryeministri konservator Nikola Gruevski, pushtetin 9-vjeçari të cilit është kërcënuar nga akuzat për përgjime të ngritura nga udhëheqësi i opozitës Zoran Zaev, sugjeroi se disa nga të vrarët në Kumanov kanë marrë pjesë në luftat në lindjen e mesme. Ramadan Baftiu dhe 7 antarët e familjes së tij, përfshir fëmijë, kaluan 12 orë në podrumin e shtëpisë, duke pritur për përfundimin e operacionit. Duke qëndruar pranë një muri të rrëzuar të shtëpisë së tij dykatëshe, e cila ishte goditur nga zjarri dhe plumbat, zoti Baftiu thotë se gjërat nuk duken mirë. Po shti këtu një herë momentalisht mendoj këto do të më prish një herë, këtë mandej ta shohim çka do të bëjmë. Këtu jetës momentalisht nuk sunjet. Edhe shtëpia e Azem Brahimit u shkatrua nga përleshjet e fundit në Kumanov. 20 vjet djali ka punon zritë për ta ndërtu këtë shtëpi. Kerin 21 franc ja kanë thënë që apo ndjalë kujt distan. Ja kanë thënë që aty kanë kerin. E kanë thënë. Edhe e kanë ndërtu këtë shtëpi. Për çfarë kemi dhënë? Po se o mami e kemi dhënë. Që shumë mami plane me këtë punë. Po më nxjemi që dorë me këtë atë mirat e kemi bos. Po ona sjelltas kur e po shonë këtu në shkatrumë një shkatrumë. Vetëm njëm ka pështu mua, se ku i këm po fëmijën, se i këm gjallë, mu ka hek. Ati mu ka hek e keqe. Sebep që e bësha men, më së përkëma një fëmijë, gjallë, shka më do të shpija, shka më do të kërkushja, s'pason një askushja, s'më do të heqë fare. NATO, e cila e shpëtoi ish Republikën e Varfër Jugosllave nga rrëshqitja në një luftë civile në vitin 2001, bëri thirrje për një hetim transparent të ngjarjeve që ndodhen pas hyrjes së policisë armatosur rënd në lagjet shqiptare në Kumanov të shtunën me 9 maj. Dhuna e së shtunës mund të nxisë frikën e përsëritjes së konfliktit etnik të vitit 2001, kur kryengricit shqiptar morën armët për të luftuar kundër forcave qeveritare. Mes pretendimeve kundërthënëse dhe paqartësive që u kujtojnë konfliktin e vitit 2001, banorët shqiptarë thonë se ata nuk e dinë se ku janë fshehur personat armatosur, një pretendim që është i pamundur të verifikohet. Për një banor shqiptar të Kumanovës, Zekeria Ismailin, dhuna nuk kishte vepër e militanteve. Kjo që ka ndohë, kjo nuk e kanë bërë terorista, s'ka terorista, terorista janë Nikola Gruevski, Jakulovska, Ali Ahmeti e grupati. Ali Baba me hajgjus e vetë. Vete ka një shkenu, vete ka në bëhë këtë gjana, s'ka terrorista. Nësë kemi pa një të dyshim. Për pjekjet e Macedonisë për të hyrë në NATO dhe BE, që shihen në Balkan si një premtim për vende pune, begati dhe liri të lëvizjes, janë blokuar nga mosmarrveshjet me Greqinë mbi emrin e vendit. Zëdhënësi i Ministrisë së Brendshme, Ivo Kotevski, tha se 37 policë janë plagosur gjatë përleshjeve dhe la të hapur mundësinë e rritjes së numrit të vdekurve. Ndërkohë, dy policeve të vrarë u është dhënë lamtumira në qytetin përëndimor të Tetovës. Gjendja në Maqedoni pas ngjarjeve të përgjakshme në Kumanov, megjithëse e qetë, vazhdon të jetë shqetësuese. Komuniteti ndërkombëtar sugjeron dialogun politik për zgjidhjen e krizës, ndërsa vëren se qeveria e Maqedonisë nuk ka shënuar përparim për sa i përket akuzave kundër saj. Ndërkohë, 30 persona të akuzuar si pjesëmarrës në sulmet në Kumanov janë paraqitur sot para organeve hetuese. Ata akuzohen për terrorizëm. Në pritje të kronikës për zhvillimet e sotme, ngjarjet e sotme në Maqedoni, do të kalojmë në një material nga Shqipëria ku përfaqësuesja e OSBE-s Dunja Mijatović për Lirinë e Shtypit tha se mediat shqiptare duhet përforcojnë pavarësinë e tyre. Ajo bëri thirrje autoriteteve që të mos dëmtojnë lirinë e medias dhe mjedisin profesional të saj. Zonja Mijatović i bëri komentet në një konferencë për 20 vjetorin e antarësimit të Shqipërisë në Këshillin e Evropës. Korrespondenti ynë Liriana Golli njofton nga Tirana. Gjendja kritike e medjave shqiptare, mbajtja e tyre nën presione politike u diskutuan sot nga OSBE dhe Këshilli i Evropës në një konferencë mbi lirinë e shprehjes në Tiranë. Përfaqësuesja e Organizatës për Sigurimin dhe Bashkëpunimin Evropian për Lirinë e Medias, Dunja Mijatović, tha se Shqipëria ka shumë arritje me mediat e saj në dy dekadat e fundit, por ka ende shumë punë për të bërë. But of course much more needs to be done, much more in relation to the independence of the media. Duhet bërë shumë tepër për pavarësinë e medias dhe për pavarësinë e institucioneve që lidhen me mediat. Making sure that all the laws that are adopted are the laws fostering and not restricting media freedom. Duhet sigurohemi se gjithë ligjet që miratohen do ta ndihmojnë dhe jo ta frenojnë mediat, tha zonja Mijatović. I also expect Albania to move quicker, faster on the road to more freedom and more healthy media freedom environment.
Presje Shqipëria të ecë më shpejt në rrugën e më shumë lirive dhe një klime më të shëndetshme për zhvillimin e medias, ta Zonja Mijatović. Në këtë rrugë, Shqipëria ka mbështetje zyre në OSBE-s dhe partnerët e tjerë ndërkombëtar për të arritur një nivel më të lartë të lirisë së shprejes dhe të medjave të saj, tha përfaqësuesja e OSBE-s për lirinë e medjave. It is important to emphasize that the focus is and it will stay when it comes to the safety of journalists offline and online. Thelbi sipas saj është siguria e gazetarëve. Nëse njerëzit e shtypin, tha ajo, kanë diçka për të kërkuar, ata duhet ta ngrenë zërin dhe të flasin qartë ndërsa ligjvënësit dhe autoritetet të dëgjojnë. Is something that is in a way in the hands of the government, but also the people of this and any other country to raise their voices if they do not agree with a certain measures that can affect media freedom. Konferenca mbi mediat dhe lirinë e shprehjes u mbajt sot në 20 vjetorin e antarësimit të Shqipërisë në Këshillin e Evropës. Marko Leideger, kryetari i zyrës së Këshillit e Evropës në Tiranë, tha se Evropa është e shqetësuar për mungesën e pavarësisë së gjykatave dhe të mediave në disa vende të rajonit, mes të cilave edhe Shqipëria. Mediat shqiptare pengojnë mjaft në punën e tyre nga presionet politike, nga vështirësitë ekonomike dhe nga përqendrimi në duart e politikës dhe të bizneseve. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Kryetari i Gjykatës Kushtetuese të Shqipërisë, Bashkim Dedja, ndodhet këtë ditë në Shtetet Bashkuara për vizitë, gjatë së cilës do të marrë takime me institucionet të drejtësisë në nivelin shtetëror dhe federal në kuadër të bashkëpunimit mes gjykatës dhe Gjykatës Kushtetuese në Shqipëri. Ne kemi kënaqësinë që zotin Dedja ta kemi sot për vizitë në studion ton. Mirësevini. Sugjeta, faleminderit. Zoti Dedja, fillimisht na flisni pak shkurtimisht për këto takime dhe për qëllimin e vizitës tuaj. Unë ndodhem këtu në Shtetet e Bashkuara për një vizitë me ftesë Seton Hall University School of Diplomacy and International Law, George Washington Law School. Kam disa takime në Departamentin e Shtetit, çështjet për Europën Qendrore dhe Jugore. Çështjet për të drejtat e njeriut, takim në Gjykatën Supreme, Gjykatën Apelit, në Gjykatën Distriktit, ku krahas referencës që do mbajë në universitetet, do kemi takime për sa i përket njohjes me Gjykatën Kushtetuese, vendosjet e bashkëpunimit dhe çfarë mund të bëjmë për të mirën e institucionit tonë në Shqipëri. Po, kalojmë tani tek problematika në Shqipëri. Vitin e fundit duket se në Gjykatën Kushtetuese ka patur një fluks në rritje të kërkesave për interpretimin e legjislacionit e ligjeve. Sipas jush, arsyeja cila është, janë përplasjet e vazhdueshme politike dhe mosmarrveshjet e vazhdueshme politike, apo këto ligje miratohen pa konsulencën e duhur dhe janë të mangëta nga ana e përbërjes tyre ligjore, pra lëmë për dëshëruar në të drejtim? Besoj që janë të dy arsyet, edhe përplasjet politike dhe mos dakordësia palëve në ndërtimin e një ligji, dhe dyta mos pase për arsyes sa duhet e rregullave teknikës ligjore dhe përqasjen me kushtetutën. Dhe arsyeja tjetër është edhe fakti që shumë ligje bëhen pa konsulencën e nevojshme, pa marrë kohën e duhur të debatit dhe diskutimit me grupet e interesit, dhe njëkohësisht me një shpejtësi urgjencë të cilat çojnë në gabime në ligjet të paplota, të pasakta ose që vinë në kundërshtim me kushtetutën. Natyrisht që një nga arsyet e këtyre përplasjeve është dhe mos gjeta konsensus me të palëve, për të gjetur atë që është më të mirën për të shërbyer vendit nëpërmjet ligjeve të cilat janë demokratike në përqasje me kushtetutën dhe me standardet ndërkombëtare, por edhe mungesa e bashkëpunimit midis palëve dhe besimit reciprok që nuk ekziston në gjyqtyrë. Pra mbetet ende për dëshëruar. Kalojmë në një temë tjetër, ose njëjtë tempo, një çështje tjetër. Ndër vendimet e fundit gjykatës ishte edhe errëzimi për byron federale të hetimeve. A mund të na thoni se cilat ishin arsyet për errëzimin e këtij projekti të qeverisë? Kjo çështje është shqyrtuar nga Gjykata Kushtetuese, është marrë vendimi që është fuqizuar kapitulli i ligjit që ka të bëjë me byron federale të hetimeve. Akoma nuk është bërë publik vendimi sepse është në ripunim e sipër, por dy ishin arsyet madhore që gjykata vendosi të marrë një vendim të tillë. Së pari, në këtë ligj nuk janë respektuar standardet kushtetuese që kanë bënë me mos
përplasjen midis institucioneve dhe midis kompetencave të organeve të posaçme që merren me hetimin e çështjeve penale. Cilat institucione më konkretisht? Kishte papajtueshmëri midis kompetencave të prokurorisë, të cilat e njihen nga kushtetuta që sipas kushtetutës Shqipërisë dhe ligjit për prokurorinë e përgjithshme është i vetmi organ që ushtron ndjekjen penale dhe përvajtson akuzën e gjyq. Ndërkohë që sipas ligjit të Biros së hetimeve, Biroja Kombëtare e Hetimeve ushtronte hetime, kryen hetime dhe gjurmime në lidhje me veprat penale që kanë të bëjnë me korrupsionin dhe veprimtarinë penale lidhur me të. Qenia e kësaj dispozite kërkon të paqartësi në lidhje me kush i udhëheq këto hetime. Sepse kushtetuta kanë kërkuar prokurorinë, kush i mbikëqyr dhe vendos në lidhje me këto hetime. Së pari, së dyti, vetë dispozita, duke thënë në fjalët e përmendura në ligj që ushtron ndjekjen penale në veprat penale fushës të luftës kundër korrupsion, nuk ka të përcaktuar se cilat janë këto lloje veprash penale. Do vendos edhe krijonte një paqartësi në lidhje me kuptimin e vetë dispozitës, por paqartësi edhe në zbatimin praktik të tjera që mund çonte në përplasje midis prokurorisë dhe policisë. Kush do të hetojë këto lloje veprash penale ose mund të kishte dualizëm midis tyre. Duke patur parasysh që në fushën e korrupsionit ka edhe organet e tjera të cilat bëjnë veprimtari gjurmuese, siç janë për shembull fushën e tatimeve, taksave, doganave, në administratën publike, aty ku kryen veprime korruptive. Duke qenë se kjo paqartësi krijonte pasoja në kuptimin dhe zbatimin e kësaj dispozite dhe të tërë kreut, si dhe krijonte problem lidhje me pavarësinë e këtij institucioni, Gjykata kushtetuese çmoi që këto vinë kundërshtim me kushtetutën dhe i shfuqizoi këto dispozita. Kur pritet dal zbardhja e argumentave megjithëse ju i përmendët tani dhe a lën hapësir këto probleme që të ngrihet gjykata ashtu siç ka premtuar qeveria se do të bëjë në bas këtij ligji apo sa të thella janë këto që përmendët ju dhe çfarë sugjeroni ju një përshikim të ligjit ose sa punë do duhet sipas mendimit tuaj? Vendimi është në ripunim më sipër dhe besoj që shumë shpejt do të dalë dhe do të publikohet. Nëse ligjvënës i parlamentit duhet të arribojë këtë ligj apo të bëjë një ligj tjetër, është vlerësimi i tij. Parimisht çdo instrument, çdo organ apo agjenci ligjore e cila lufton korrupsionin është e nevojshme dhe domosdoshme për të shërbyer luftës kundër korrupsionit dhe forcimit të shtetit ligjor. Edhe në qoftë se do bëhet, duhet të ketë parasysh ato çfarë do thotë gjykata kushtetuese në argumentimin e vendimit. Së dyti, duhet patur parasysh që të mos ketë mbivendosje kompetencash midis policisë dhe prokurorisë dhe të mos lënë shtek për interpretime apo hapësira të cilat mund çojnë në një konfundim midis organeve apo lërë shtegu për të patur vlerësime për një anshmëri në kryen e këtyre veprimeve hetimore nga organe i drejtorisë Birosë së Hetimit, pra që është në varësi të policisë së shtetit. Sidoqoftë, çdo iniciativë e cila e shërben forcimin e shtetit ligjor, luftës kundër korrupsionit, respektimin e drejtave të lirë themelore të njerëzit, ndarjes dhe balancimit të pushtetit është e mirëpritur. Por nuk është në misionin e gjykatës dhe njëkohësisht nuk është gjykata ajo që vlerëson nëse duhet apo jo, është ligjvënësi i cili vendos nëse duhet bëhet apo jo. Po, një nga problemet që vazhdon të jetë shumë shqetësuese dhe që kanë shprehur edhe Evropa dhe Shtetet e Bashkuara dhe së fundmi u përmend sot në konferencën me cilën sapo raportuam për Këshillin e Evropës, për vjetorin e hyrjes së Shqipërisë në Këshillin e Evropës, është mungesa e pavarësisë në sistemin e drejtësisë në Shqipëri. Sipas mendimit tuaj, a është kjo më shumë politike apo ka të bëjë më shumë me interesat monetare ose më saktë korruptive në vend? Së pari, duhet bëjë një sqarim të shkurtër që gjykata kushtetuese nuk përfshihet në sistemin gjyqësor në shqiptar, sepse sistemi gjyqësor shqiptar ka tre shkalla. Po doni s'doni ju ka një. Gjykata e lartë. Kush janë ato elementet të cilat çojnë që të ketë një perceptim për këtë korrupsion që është në sistemin gjyqësor shqiptar? Natyrisht janë të dy ato arsye që ju thatë. Qoftë problemet monetare, qoftë mënyra e pagesës së gjyqtarëve dhe të prokurorëve, të cilët nuk është e kënaqur me punën dhe rrezikun që ata marrin përsipër, qoftë edhe ndërhyrjet në sistemin e emërimeve dhe ngritjes në detyrë dhe në përgjegjësitë e tyre. Çfarë do të thotë që në kuadrin e reformës që ndërmerr qeveria,
Këto element duhet patur parasysh për të sankcionuar kriteri më qarta, për të dhënë udhëzime më të drejta, njëkohësisht përgjete dhe struktura më eficiente për të luftuar këtë korrupsion dhe për të ndryshuar këtë imazh që është për sistemin gjyqësor në Shqipëri. Duke pasur parasysh kontekstin e Shqipërisë dhe luftrat e mëdha politike, sa efektive janë opinionet dhe vendimet e gjykatës tuaj? Është mendimi juaj që ato respektohen nga parlamenti? Po, vendimet respektohen nga parlamenti. Dhe në përgjithësi nuk ka patur diskutim në lidhje me këtë element. Bëhet fjalë për shumë vite të shkuara, ku ka pasur përplasje sidomos për mos respektime e vendime që kishin bënin me shkarkimet e gjyqtarëve nga ana e KLD-s, ku gjykata kushtetuese kishte urdhëruar që të rishqyrtohej çështja ose ekzekutimin lidhe me kthimin në pozicion administrative shtetërore, por ka dy elemente. E para ndërgjegjësimi administrative shtetërore që ka gjithmonë ngritje dhe që po respekton pa ndikim dhe pa shtytje nga jashtë të vendime, dhe e dyta dije që ka edhe një organ monitorues Këshilli i Evropës, i cili merret posaçërisht me ekzekutimin e vendimeve gjyqësore, përfshi dhe ato gjykatës kushtetuese, por edhe gjykatës së Strasburgut. Po, ka pasur raste ku për shkak të konfliktit interesi një gjyqtar tërhiqet nga një çështje, duke pasur disa raste 4 nga anëtarët e gjykatës pro dhe 4 kundër, dhe në këtë rast gjykata tërhiqet. A është e drejtë kjo, a duhet gjetur një mekanizëm që të mos ndodhë kjo? Gjyqtari ka rastet përjashtimore ku ai nuk mund të marrë pjesë në shqyrtimin e çështës, bëj fjalë për gjykatën kushtetuese, ku mund të ketë konflikt interesi ose ka papajtueshmëri. Po kjo është e qartë, kanë fjalën kur tetë të tjerët janë 4 e 4. Normalisht gjykata nuk duhet të refuzojë zgjidhjen e çështës gjykata kushtetuese, sepse qytetari kërkon një përgjigje nga gjykata dhe na është vënë në dukje edhe nga gjykata e Strasburgut dhe Bashkimi Evropian. Gjykata shqiptare dhe legjislatori shqiptar duhet të gjejë zgjidhjen se si të shmanget ky ngërç. Prej shumë vitesh neve kemi bërë dhe sugjerimet se si mund bëhet. Po që kjo kërkon ndryshime në ligj, madje edhe në kushtetut, që një variant mund të jetë gjetja gjyqtarëve rezerv, siç më janë gjyqtarë që aplikohen edhe në gjykatën e Strasburgut, kur merr pjesë gjyqtari i parëshëm, merr pjesë një gjyqtar rezerv, apo përjashtimi elementeve të papajtueshmërisë, meqense gjykimi kushtetues është në natyrë krejt ndryshe nga gjykimi i zakonshëm. Apo një variant e gjerman që kur vota ndahen në mënyrë të barabartë, kur kërkesën e bën individi, zgjidhet çështja në favor të individit. Kur kërkesa ka të bëjë me çështje të akte normative, rrëzohet kërkesa pasi presupozohet që aktet normative janë në pajtueshmëri me kushtetutën dhe çështja zgjidhet në këtë mënyrë. Pra i takon ligjvendësit të zgjidhet se cila metodë mënyrë është më arsyeshme dhe më e drejta për gjykatën kushtetuese shqiptare, sepse ne nuk kemi vetë iniciativë për ta bërë një gjë të tillë. Pra duhet një kuadër ligjor për këtë. Duhet patjetër kuadër ligjor, dhe në kuadrin e rishikimit ligjit dhe për gjykatën kushtetuese, besoj që këto elemente do të zgjidhen dhe nuk do të ketë një problem të tillë. Po, sot i detja faleminderit që ishi sot pranishëm. Faleminderit juve për ftesën. Faleminderit. Gjendja në Maqedoni pas ngjarjeve të përgjakshme në Kumanov, megjithëse e qetë, vazhdon të jetë shqetësuese. Komuniteti ndërkombëtar sugjeron dialogun politik për zgjidhjen e krizës, ndërsa vëren se qeveria e Maqedonisë nuk ka shënuar përparim për sa i përket akuzave kundër saj. Ndërkohë, 30 persona të akuzuar si pjesëmarrës në sulmet e Kumanovës janë paraqitur sot para organeve hetuese. Ata akuzohen për terrorizëm. Korrespondenti Unisak Ramadani njofton nga Shkupi. Komuniteti ndërkombëtar është shprehur i shqetësuar për shkak të ngjarjeve në Kumanov dhe dëshiron që gjendja të mos shkallëzohet dhe të ruhet qëndrueshmëria e Maqedonisë. Ambasadorët e Shteteve të Bashkuara, të Bashkimit Evropian, përfaqësues të lartë të zyrave të NATO-s dhe OSBE-s në Shkup janë takuar sot me presidentin Maqedonas Gjorgje Ivanov në lidhje me ngjarjet në Kumanov dhe gjendjen e sigurisë në Maqedoni. Ky i fundit i ka njoftuar ambasadorët se të gjitha institucionet e sistemit sigurisë kanë marrë udhëzime për veprimet e duhura me qëllim të penjimit të shkallëzimit të tensioneve dhe destabilizimit të vendit, ndërkohë që, sipas një komunikate nga zyra e tij, ka kërkuar mbështetje ndërkombëtare për qëndrueshmërinë e vendit të tij. Këtu bën pjesë zhbllokimi sipas autoriteteve maqedonase e integrimeve euroatlantike të Maqedonisë, zvarritja e të cilave, siç vlerësojnë ato, ka rezultuar krizën politike këtu.
Ndërkohë, ambasadorët e Shteteve të Bashkuara, Bashkimit Evropian, NATO-s dhe OSBE-s mendojnë se nuk duhet lejuar që ngjarjet në Kumanov të dëmtojnë raportet në shoqëri, ndërsa presin nga drejtuesit e vendit dhe ata politik që të angazhohen së bashku në dialog mbi të gjitha çështjet, përfshirë dhe krizën që po zgjat dhe reformat e nevojshme. Ata besojnë se grupi e armatosur në Kumanov ishte një dukurie izoluar me që përfaqësues politik në vend dhe në rajone dënuan dhunën. Misioni i OSBE-s përfaqësues të cilit hynë në zonë me njëherë pas përfundimit të konfliktit vlerëson se gjendja mund të kapërcehet duke siguruar një shpjegim të qartë të ngjarjeve përmes hetimeve të hollësishme nga ana e autoriteteve të rëndësishme. Ndërsa, Komisioneri për zgjerim i Bashkimit Evropian Johannes Hahn ka kërkuar që të gjenden përgjegjësit e ngjarjeve në Kumanov në mënyrë që të mos krijohen tensione ndërtnike dhe kjo gjendje të mos jetë arsye për mos zgjidhjen e krizës politike. A i ka kërkuar gjithashtu nga të gjithë personalitetet me përgjegjësi në Maqedoni dhe fqinjësi që të reagojnë në mënyrë të arsyeshme dhe në mënyrë transparente. Ndërkohë njohës të rrethanave politike dhe të sigurisë marrin me mosbesim njoftimet qeveritare mbi ngjarjet në Kumanov. Hysni Shaqiri vlerëson se ndërhyrja e forcave policore në Kumanov paraqiste rrezik të lartë për banorët për shkak të dendësisë së popullatës në atë lagje. Zoti Shaqiri thot se politikanët e papërgjegjshëm, sidomos ata shqiptar, kanë bërë që popullata jo vetëm e kësaj zone të jetë në një pozitë të mjerueshme. Se deri tash nuk kanë arrit të morin përgjegjësin dhe nuk janë tregu të ndërgjegjshëm për fenomene të ndryshme dhe procese të cilat kanë degradu në skajshmëri pozitën e shqiptarëve. Shqiptarët në Maqedoni janë faktor shumë i rëndësishëm për proceset në kuadër të gjithë çështjes kombëtare. Zoti Shaqiri, i cili ka qenë deputet dhe nënkryetari i Parlamentit të Maqedonisë, pjesëtar i ushtrisë çlirimtare kombëtare dhe vjen nga zona e Kumanovës, vlerëson se politika e këtille drejtuar nga ky pushtet dhe kryeministri Nikola Gruevski e çojnë vendin drejt shkatërimit. Në Kumanov me 90 është maj është demonstruar forca me gjithë arsenalin ushtar policor që e ka posëduar Maqedonia. Është demolu gjithë pasuria dhe shtëpit e banorve të asajone, aty është demonstru një forcë e papar. Dhe në këtë drejtim të shqiptar duhet jenë të organizuar politikisht dhe t'i lanë gjitha intereset personale se nuk ka vend për të bërë politik, për të morin përgjësien dhe t'ju prim proceseve për të ndimu popullin për medal nga kjo kriz e cila është më shumë se 10 vite që mbretron të shqiptarët. A i mendon se shqiptarët nuk kanë nevojë as interes për ndonjë konflikt të armatosur dhe skëndejmi Tirana e Prishtina është dashur të jenë të vëmendshme dhe të reagojnë me kohë, duke pasur parasysh këtu një numër rastesh kur shqiptarët e Maqedonisë janë paraqitur si viktima, thot analisti, duke shtuar se një rol proaktiv i qendrave shqiptare ndikon në fqinjësinë e mirë, qëndrueshmërinë dhe paqen në rajon. Por fatkeqësia është se këtu është dashur një intervenim apo një ndërhyrje politike nga shqiptarët ku dashka liu dhe gjithë të tjertë me shku me bisedu me ato njerëz dhe mos me leju që të psoja e popullat e lagjes të trimave në Kumanov si që ka psu dhe ka përjetu traumat pa parashikushme. A i mendon se shqiptarët e Maqedonis janë të diskriminuar edhe për shkak të statusit juridik kushtetues të tyre në këtë vend. Ndërkohë Bashkimi Demokratik për Integrim pas një takimi sot në nivel të kryesisë qendrore thot se do të angazhohet për një proces transparent, hetimor dhe gjyqësor për të përfshirët në përleshjet e 9 dhe 10 majit në qytetin e Kumanovës. Partia Shqiptare në pushtet thot se garanton që institucionet e shtetit do të ndihmojnë banorët e lagjes në Kumanov në lidhje me dëmet materiale. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm, natën e mirë dhe miropafshim. With VOA 卫视新闻, this is VOA. Follow us on YouTube at youtube.com/VOA China.